Një vjen mirë, unë e hera parë këtë se po qëroja, dhe kom qëtë që është kohën në, pa më dimëtarë vinë gjithë me ndryshme termine, dhe në ato poshimi, e unë përni vetër shumë si kur për parë, po vëjtë rasi. Po këtë e vërë një një minia, dhe. Së përdi që e shijoj, dhe atë poshimin, dhe sijen, farëndjerit për gjithë dhe si keni organizu, dhe Kryetarit komiti për organizimin e kësë mbrëmje shumë të mirë për mërgatën. Përshëndetje gjithë vendasëve, gjithë kushionve. Kjo është një mbutje e madhe për ne. Ne kemë bërë shumë për këtë vend, ju po bëni shumë për neve. Ju përshëndes pra dhe njëherë, edhe komunën, fanberës që këni organizu këtë mbrëmje shumë të mirë për neve. Fondezi, përgjësi vendasve se edhe këtu përshimi me disa këtu kurse në perëndim nuk shihemi, do të thotë na keni ofruar edhe këtu pak të shohim njëri tjetrin se atje s'po kem kohë. Edhe një herë fandez shumë. Fandez. Faleminderit kryetor. Faleminderit Krushion dhe fshatë për parat, përse këtu nuk ka veç Krushion, po komuna ka ndohë këtë pjesën, anaja në drejnit se kemi dhënë ratë kohë, se në drejnohë se këtë pjesën e natë, veç që në kam e po kapëtërusha se në qyshë, po i kemi thirë dhe kapëtërushën tu. Une, ma te për po këndoj, po këm qenë vashtë në rifreskuë, këtë që ka tha Fatmir po pa parë, po mjen mirë që po të buëm gjithë po shqim tu. Na, pa ju, nuk kemi, jemi gjysa, as gjysa s'kemi metë. Pra e kemi vetëm gjysë frymorrje. Kur vini edhe ju këtu në tash e kemi tamon frymorrjen e plot edhe frymojmë testa. Ju jeni që na keni dhënë energji, përshëndetje Arova dhe deputetin, kryeskurtin, asamblejës kolegë, edhe unë ju asamblejës të shahe, më saronin. Dhe nuk e dhja për dinja ju. Kur po njiste me shkunën e vetë, gjysa madhës po më lidhën, po më thënë, ej, sefa po shkunën e tjenerë. Nuk du me thunë shumë, me gjysa mu më ka hidhë me zgot ka po, ka sa përdojnë. Por një gjënë di, kjo po ma qënë madhën kër ishim si fmi, kër vi kemi bërbeqarë, i kemi pas të rallë atyre, unë gjithë shumë o kënjoshim. Kër shko ishim, ka ishim nga po, po që shumë të bakshish, a shana kanë brumua. Edhe të ashtu të shumë një qëmë kanjore dhe që i përshëndes të unë. Mi kanë punë të cigore, ta është po puna keshë po mërzit në sana, po të vinë apet qënë cigore, kështu që falimderit për qokolada, falimderit për luftën që keni financu, falimderit që keni qenë me neve dhe në luft, dhe përse s'keni qenë dune. Falimderit që s'ke në arroni kur, po edhe na jemi me juve. Me përgjërsina, me sinceritetin ma të madhë, bjëthemi, veç me juve jemi të pilot. O, veç një stanë në komilën të kesh për juve. Pregatiti se në hekshin vizët atje tu për bomë. Kësua! Hajde, pandese! Unë dhe shë më thema për para, për zvëzova. Ju kini bo nisin këtu, e do të vazhdojnë në përëndim. Do të vazhdojnë në Zvicër, e do të juftojmë edhe juve, edhe atje do të kalim këtë. Do të kalim... Do të kalim edhe me atje kemi bo gjitha. Gjua Shqipe, shëqërit kulturore kemi bo shkollin Shqipe, gjitha do të të primon Shqip. Gjdo ku kur shkojmë, primon Shqip. Pra dhe syve, jeni të njëse ardhër, do të organizëm të shka. Me vizë e pa vizë, do të bojmë të qyshë. Fëndinës.